Dalin detaje të reja më njëri në rëndë që ndodhi më e të shtunës në zonën e quajtur si qafa e topit në babis të vlorës, ku në automjetin tip fjatë punto të njërje shile u ekzekutua 25 vjeqari Giuliano Bullari me origin nga Peqini, por që prej vite shjeton të në Tiran. 10 persona janë marë në pytje në lidi me këtë njëjarje dhe kanë qënë kryesisht familjar pjesa më e madhe e tyre të cilët kanë deklaruar se i rju kote fundit nuk ka pasur konflikte, të pakta në djenin e tyre, teksa kanë konfirmuar problemet e më pashme të këti të fundit me ligjin, ku ka qenë dhe i dënuar, por si pas dëshmisë të tyre, kjo njarje nuk me ndohet të ketë lidhje me dënimin e më pashëm të ti në 2018-an për dënjë ndime për kalim të palishëm të kufirit, dënim që i riu e ka vuajtur për 3 vite e 4 muaj. Së fundi, për shkak të sile së mirë, një pjesë dënimit ishte këtyrë në arres shtëpije, ku i riu kishte shkelur edhe këtë të fundit. Familiarët pohojnë se pas kohës që kishte dal nga burgu deri më tani nuk ka pasur probleme. Ata dëshmojnë se 25 vjeçari ishte njësur drejt vlorës, ku do të qëndronëte deri të shtunën dhe për i të shtunës do të kalon dhe kufirin me Italin për të shkuar në Gjermani, ku i riu ka jetuar edhe më parë. Në Gjermani do të apriste i vëllaj i cili jeton prej pak videsh atje. Familjarët nuk kam pasur djeni për faktin se qfar ka kërkuar në babic të vogël, tek sa mendojnë se 25 vjeçari ka ardhur i shoqëruar në vlorë dhe dyshohet se shokët e ti mund të kjenë djeni për krimin. Dëshmitar ka qenë dhe një person që lajmëroj policinë e zonës për krimin e randë. Gjithashtu në vendjarë janë pjutur edhe banorë të zonës, të cilët kanë pohuar se nuk kanë dëgjuar krisma, qka nuk përjashton shton as faktin se i riu mund tjetë ekzekutuar me armë zjarë i pistolet në një tjetër vënd dhe më pas është transportuar për në babic. Ekspertiza mjeko ligjore kanë zirë në pa se viktima është goditru 4 herë, një herë në kokë, qka i ka shkaktuar dhekjen, dy plumba në trup dhe një plumb ka kapur mjetin tip fjatë pundo në brendësit të ti.